U njoftua si një takim me antarësinë e Partisë Demokratike, por deputeti Lulzim Basha ka mbledhur sot në Fier më shumë qytetarë të majtë se sa të djathtë. Në fakt, edhe folësit që ishin përgatitur të mbanin fjalime, ishin përzjedhur nga radhët e njerëzve që kërkojnë një bashkëqeverisje me Edi Ramën, pasi sipas tyre, ky është shpëtimi për ata dhe Lulzim Bashën. Një prej tyre është edhe Besnik Manushi, I cili sot ka mbajtur një fjalim në takimin e zhvilluar nga deputeti Basha. Manushi duket se është një idhëtar I hershëm I bashkëqeverisjes. Qëndrimet e tij pas humbjes së Bashës në 25 prill ishin të qarta. Shpëtimi Bashës duket bashkëqeverisja me Ramën, shkruante Manushi në 3 maj në vitit të kaluar. Skenari bashkëqeverisjes nuk është më një utopi, pasi çdo ditë në media janë publikuar fakte dhe prova, të cilat tregojnë se si njerëzit e afërt të Lulzim Bashës përfitojnë miliona euro tendera nga rilindja. Dhe duket se takimi në qytetin e Fierit po nxjerr në pas se persona që rrethojnë Lulzim Bashën janë gjithashtu njerëz që kërkojnë bashkëqeverisje me Edi Ramën. E ndërsa të pranishmit në sallë kërkojnë bashkëqeverisje, demokratët e vërtetë pritën me protesta deputetin Lulzim Basha, I cili edhe këtë herë zgjodhi policinë e Edi Ramës për të mbrojtur nga anëtarët e partisë, të cilën e drejtoi për 8 vite.